bun nume o buze de gogacic, Abdullahi! Kushe i në të formële, zotin... Pa ju marru më zmet! Maslini! Ka qëtë? Ka qënë meç? Kantale. Ka dojnë se pëtë një zanë atenzionit që kërë kanë dojnë. Po, kam fajune që nuk e marë për bajram me qume i ka dhurë që t'ju jeni kushe e nuk jeni zëznita. Ko që se po? Lethujnë mi, a letë këna ose kërë të alitë me valoj për nabër keqë i ka abdullohë t'je. Me ljurë t'i hera, a për e për pisës. Që shkërë dhe mu më ke Teze. Deutsch, ja. Tja, Teze, e një mirë, jo? Që shëndesh vija? Mirë, mirë.